nuk kam atë takatin thën popullor që për ta ndjekur gruan nga brapa. Shiko, ne jemi të dy në i mosh, unë jam 58 vjeç. Unë jam 57. Edhe po. Dhe... Se na e fe moshën e Silvës, Silva një detësh. Jo, jo, s'ka rëndësi, se unë gjithë ditë dilet i kam 25, dhe mi bën vetë cuela, do në thënë tortat, edhe vetëm 25. 25. Se do ti s'ke lëviz nga 25-a, atyje. Nga mentaliteti, nga harmonia, nga shkatsia, nga gjitha. Shiko si është problemi. Nuk ka të bëj me moshën fiziologjike plakja, ka të bëj me moshën këtu, pra, ke koka. Pra, mund të gjesh 30 vjeçar që janë të plakur. Po, mund të jetë dhe 20 vjeçar të plakur, se unë e kam thënë dikujt, ti vlla ke fillu pensionin. Në qoftë se ti mendon, u lodha, u bëra, atëherë dhe unë jap drejt Silvës, që ka një mas meshkuj që e mbyllin 45, 50, 55, po kam meshkuj që edhe 70 janë superaktiv, dhe ja marrin dhe një triu. Ka të që e fillojnë 50. Po pikërisht, pra, do më thënë këtu s'ka formulë, këtu ka të bëjmë me vitalitetin e personit. Unë për shumë, që në kohën që jam i dashuruar, jam aktiv shumë, jam super i dashuruar me... Atë, me jetën dhe me partnerë. Me dashurin time, me Suelen. Ajo mi ka bërë gjitha... Po ju nuk keni pas një problem për shkak diferencës moshës? Ne një herë në jetën tonë s'kemi bërë debat, por ka merita ndaj Suela. Është njëri shumë i qeshur, është njëri që edhe kur unë jam qik më problematik si natyrë, se jam shumë manjak e tjerë, por ajo më supporton në mënyrën më të madhe sepse ajo e deklaron hapur që syti ka të merrësisht ke unë.